Ministër, keni zhvillu takim këtë javë me përfaqësues të Bashkimit Evropian, të cilët kanë qëndruar në Kosovë për të grumbulluar të dhëna nëse është plotësuar kushti i fundit për liberalizimin e vizave, lufta kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit. Çfarë biseduat me ta? Çfarë kërkuan? Po, dje kam pas takim me zotin Simon Mërgju, që është udhëhec i këtij delegacioni që janë duke vizituar Republikën e Kosovës dhe për të parë nga afër se sa kemi arritur për mbushjen e kushtit të fundit për liberalizim viza, pra luftën kundër krimit të organizuar dhe të korrupsionit. Por ju siç e dini, çështën e drejtësisë përbën nga dy komponente të tjera të rëndësishme. Është politikë bërja që janë përgjegjës direkt si ministri i drejtësisë dhe në anën tjetër kemi agjencitë që zbatojnë ligjit, agjencitë ligjzbatuese, siç është gjyqësori, prokuroria, policia dhe që padyshim që kanë një përkraje të fuqishme edhe ato nga qeveria e Republikës së Kosovës. E kam njoftuar zotin Mërgju në detaje në raport me angazhimin ton si ministri dhe si ministri i drejtësisë në për agjende legislative që ndërlidhet direkt me luftën kundër krimit organizuar dhe korrupsionit, e kanë mjaftu që në përputhje me kërkesat e Bashkimit Evropian, tashmë e kam dërgu në qeverinë në kuvendin e Republikës së Kosovës kodin penal, i cili është përson jashtëzakonisht shumë masat kundër krimit organizuar dhe korrupsionit. Kjo ka qenë edhe kërkesë e BE-s, drejtuar edhe në raportin e vitit 2016 në raportin për vendin, pra është një çështje që është adresuar, tashmë kodi është në kuvend dhe unë besoj që do të gjejnë mbështetjen edhe te deputetët e kuvendit të Kosovës. Në anën tjetër kam informuar edhe për pakun e ligjeve që kanë të bëjnë me luftën kundër krimit organizuar dhe korrupsionit, që është ligji për kompetencat e zgjeruara, për konfiskim të pasurisë, ligji për agjencinë kundër korrupsion, ligji për deklarimin e pasurisë dhe ligji mbi sinjalizuesit. Pra ky një ligj të rëndësishëm dhe kërkesë po ashtu e Bashkimit Evropian. Me tekst të veçantë kemi biseduar për rreth ligjit për kompetencat e zgjeruara për konfiskim të pasurisë përfituar në mënyrë të paligjshme apo kriminale. Kjo ka qenë edhe kërkesë e tyre realisht, kemi biseduar në detaje për politikën që mendojmë ta ndjekim. Jam zotuar që draftin final do ta kemi gati në fund të këtij muaji dhe komplet këtë pakë të ligjeve pra kundër korrupsionit do ta prezantoj në qeveri në fund të muajit. Në fund të këtij muaji dhe në fillim të muajit qershor do të jetë për debat në kuvendin e Republikës së Kosovës. Po, cili është vlerësimi i tyre në parë po flasim? Po, unë konsideroj që ata edhe nga takimi me mua, po ashtu edhe nga takimi që kanë pasur me krye prokurorin, me udhëhec të gjyqësorit, kanë dalë me përshtypje pozitive në atë që kemi bërë, në mirë po unë për post raportit, ju kom dorzu edhe për pas asoj që e kam prezentu para tyne, ju kom dorzu edhe një raport në detaje pra të angazhimit tim si ministri i drejtësisë edhe të angazhimin e qeverisë karshi gjyqësorit pra përkrajes, fuqizimin e gjyqësorit, rritin e bugjetit, pra është një raport, është një dosje mund themlerisht që e kam dorzu që është në detaje që të regon angazhimin dhe punën tonë. Po, a kanë përfunduar rastet e shënjëzuar nga Bashkimi Evropian? Jo, ato nuk përfundojnë. Ato janë, disa për i tyre ju e dini që tashmë janë me vendim të prerë dhe ato largohen nga ky mekanizëm që është dhe kanë hyrë rastet e reja. Lufta kundër krimit të organizuar dhe të korrupsionit nuk është çështje që tash ky mekanizëm ndërlidhet me liberalizimin e viza. Mirë, po kjo do të jetë një çështje që do të vazhdoj, do të fuqizohet edhe më shumë edhe pas liberalizimit të vizave. Nuk do të përfundojë, nuk është çështja e këtyre 42 rasteve sa janë aktualisht. Ju e dini që kanë qenë 37 deri vonë, tash së fundi janë shtu edhe 5 të tjera, i kemi 42 raste, një pjesë e tyre do të largohen sepse janë me vendim të formës prerë dhe kështu që mendoj që ne do të tregojmë në vazhdimsi për kushtimin ton, angazhimin ton, ne do të kemi rezultat, do të kemi vendime të gjyqësore, do të kemi punën e prokurorisë, policisë, gatas ministrisë drejtësisë. Ne do të tregojmë rezultat dhe sot edhe un si ministri i drejtësisë, edhe udhëhecit si të këshillit gjyqësor, ashtu edhe këshillit prokurial, kanë tregu rezultate konkrete, pra ka shi këti misione që vizitoj Republikën e Kosovës. Ministër, vlerësoni që janë përmbushur? Konsideroj që po. Të gjitha kriteret? Konsideroj që po, mirë po, në anën tjetër, si që thash, agjencitë ligjzbatuese, si prokuroria, si gjyqësori, do të vazhdojnë edhe me tutje, me ritmin që janë duke punuar në këto raste që janë në mekanizmin përcjellës, në mënyrë që ne tregojmë në vazhdimsi për kushtimin ton, angazhimin ton, si shtet, si qeveri, si shoqëni, në luftë kundër dukurive negative. Po, çfarë u than, kur do të publikohet raporti?
vlerësimi. Ajo është një çështje që normalisht neve në për këto takime nuk na thuhet, ne besojmë që shumë shpejt do të përfundojë sepse ne kemi qenë shumë konkret, kemi biseduar për çështje konkrete, kam biseduar për agjendën time legjislative, për politikat kundër krimit të organizuar dhe të korrupsionit. Në anën tjetër gjyqësorët dhe prokuroria kanë prezantuar punën e tyre që kanë bërë në raport me rastet në fjalë, dhe unë mendoj që kemi qenë mjaft konkret, kemi qenë mjaft bindës dhe kemi arrit, besoj shumë që ti lëm një përshtypje të mirë, të krijojmë një përshtypje të mirë para këtij komisioni tetë, para këtij delegacioni tetë rëndësishëm pra, që do të bëj vlerësimin se në çfarë stadi jemi si agjencionet ligjëratuese. Po, dhe çfarë vlerësimi presni nga ata? Unë pres një vlerësim pozitiv. Unë pres një vlerësim pozitiv nga ajo çfarë kemi prezantuar dhe nga ajo çfarë kam parë. Janë fakte konkrete, janë punë konkrete. Duke u nisur nga kjo, kur prisni që të ndodhë liberalizimin? Unë shpresoj që qytetarët tonë të mund të lëvizin në fund të këtij viti, eventualisht fillimin e vitit të ardhshëm, të kenë mundësinë të lëvizin lëshëm pa viza, sikur qytetarët e vendeve të rajonit, pra edhe qytetarët tonë mos të jenë tani tutje të privuar nga kjo e drejtë. Faleminderit shumë, ministre. Faleminderit.